fiksim atë plakën e gjyshën e Klevisit. Ngela vlla fiksim, du me i shi, s'ka me gjë, ka super pill. Me eksiton shumë kur e shoh e du me i shi. Është kriti humoristat më dhej, po. O Gres, po kur o Legen kur flet ti po ç'faj ka ajo pleqëri. Jo vllai, pleqëria e ka kalu gjitha, unë maroj për plakat. Vdes. Janë super pidha plakat. Ça faj ka unë s'po e them, mos po e mallkoj plakën. Po them du me i shi, pse s'ka hëngër ndonjëherë kar, plaka ka hëngër, është knaq. Plaka Klevisit ka 80 vjeç e shi ato kar. 70 vjet. Unë s'po them ndonjë gjë që s'e ka, po jo të thush, nuk është njësoj me qi plak e me qi fëmijë. Qi fëmijë 7 vjeç e me qi plak 50 vjeç, a kupton, nuk është njësoj.